Krejt mirë si pas teje, këto e dim. Çka Komentoje ka bo Drenori keq? këtu. Po ta kthej përgjigjen shumë shkurt. Se po të qef shkurt. Jo, unë su përcaktova çfarë përgjigje më jep. Çfarë Hajde dush? të durov, i lirë. tash po durov o burri dhe durov pak. Se që Po, more, po, Drenor, Që po. su durohesh, vazhdo ti folë pres sa dush. Moni jemi lumtur që po marr një përgjigje të tillë ti Po s'po bravo, kupton këtë veç fakt. durov pak. Vllaja, durov. Çfarë do përgjigje që jep Xhavit Drenori është subjektive. Ty nuk të pëlqen. Për çka ka bon e çka s'ka bo që ky njeri? Dy herë u mat te elektorati, dy herë shkoj ty u rrit. Krejt tezat e juja janë të njanshme, bin për toke, sepse qytetari ma shumë pedon me nol në burim korupcionin, si pas mendimit tyre, se sa mi ashtru një 5 km autostradë e mi vjedh s'di sa tjera në qato. më fal, Në vend të autostradës, po prit mëra, keni durim mërë njerëz ju, apo doni më qitë mal. Pyetja keq çka ka bo keq. Po duroni një pak. Populli ka O, qetë di çka ka mal, bo se jo keq. ti mal, ti e ka qetë populli. Veç që është Një shumë miliard zemërgjerë, edhe ja u plotëson dëshirën me dalë në zgjedhje Një shpesh, miliard- e po na kushton si shtet. Një miliard Se me pas kohë hosha. Po, që na po na kushton ma- Ja u kish mshel gojën, edhe s'kish lënë më shumë zgjedhje hiç, po ky po thot, a po dëni, po mendoni që keni më mendim atë mira? Hajde dolëm. Jo, s'po thot ashtu. Hajde Jo, dolëm. ashtu, hiç, asnjëherë s'e ka thënë. Hajde Alo, dolëm të vajtë, zgjedhje. alo, të vajtë. Dolëm motën, Alo, të vajtë. kaplu për dore. Krejti çka e ki. Edhe keni me fituru. A ki dra, a ki Gjithçka e mundësi ki ti më motin. pritet e kryer në mendimin Gjithçka e tem? ki motin. A ki mundësi Gjithçka më e ki pritet e motin. kryer në mendimin Gjithçka e tem? ki rezultatin. Ika. Po fal për një Ika, miliard s'më euro.